Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamd është shpreje veçant qka Allahu është knaq për vetë vetën e vetë që mu përkacu që kjo fjallë ati. Te bareke wa ta'ala. Thot Ibn Gjeriri, djetari i madh i mufesirave në tefsirin e tina, Allah e më shirov, thot sa i përket hamdit, thot ajo cila është më afër kuptimeve të hamdit, edhe pse Ibn Gjeriri në fund e zgjedh se mes hamdit edhe shukrit s'ka shumë dallim. Mirë po neve mendojmë se ka dallime. Neve mendojmë se ka dallime. Shkojmë të mendimet e Ibn Qayyim el-Jauziyje dhe Ibn Kathirit se mes elhamdulillah edhe shukru lillah ka dallim. Apo njerëz thojnë popullë shiqir Allahut, që do të thonë e shukru lillah, edhe elhamdulillah. Cila është më e madhe ta shohim se elhamdulillah është më e madhe, s'ka më të madhe se kjo. Nuk ka më të madhe se kjo. Thot Ibn Gjeriri, qad qila inna qawl al-qa'il alhamdulillah, është thënë prej mendimeve në kuptimin e fjalës alhamdulillah, thana'un ala Allah bi asma'ihi wa sifatihi al-husna. Kuptimi i fjalës alhamdulillah, tili është alhamdu është lëvdat, falëndërim, shprehje, madhrimi ndaj Allahut me emrat dhe sifatët e ti të mira. Ndërsa fjala tjetër, e shukru lillah, falëndërimi takon Allahut, thanaun alaihi bi ni'amihi wa ayadi. Ndërsa e shukru lillah, është shprehje falëndërimi për të mirat e ardhura prej ti. Dhe kjo është më e afërta në dallimet mes hamdit dhe shukrit. Hamdi çka është? Elhamdu, do të thonë falëndërimet absolute, lëvdatat absolute, dhe na gjithmonë e kena huazu këtë fjalë absolute për t'ju afru fjalës hamd, se nuk afrohet, se nuk afrohet, po themi absolut, pa kufi, elhamdulillah e falenderon ti Allahun për çka? Pse t'ka dhonë diçka? Jo, pse ajo është i madh vetë vetën e vetë. Kur thu ti elhamdulillah, çka ki thonë? Elhamdulillah o Zotë që je shumë i madhë. Elhamdulillah o Zot që je me emrin Rahman. Elhamdulillah që je Alim. Elhamdulillah për të gjitha emrat dhe cilësitë e Tij të bukura. Kjo është elhamdulillah. Elhamdulillah. Nësa kur thu eshkurullah, eshkurullah, çka i thon? I thu o Zot të falenderoj për të mirat që më ke dhënë ti mua. Për të mirat që më ke dhënë ti mua. Ndërsa te elhamdulillah. Elhamdulillah është dua dhe falëndërim. Do ta shohim. Elhamdulillah është edhe dua, po edhe falëndërim. Do ta shohim edhe me ajet, edhe me hadithe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe do ta shohim se falëndërimin për sifatet e Allahut, Allahu e don më shumë se sa për të mirat e tij. Më e thjeshtu. Allahu t'i ka dhënë të mira. Allahu t'i ka dhënë begatit. E ti thua Zot faleminderit, me njohje të shprehi për këtë të mirë që më ke dhënë. Dhe një fjalë tjetër që ka e thue, thu o Zot, elhamdulillah që je kaq i madh. Elhamdulillah që je me sifatet më të mëdha. Elhamdulillah o Zot që ti je i pastër dhe i larg mangësive dhe larg të metave dhe veseve. Cëllën e do Allahu më shumë? Dytën apo të parën? Apo atë parën kur thu elhamdulillah për ujin, elhamdulillah për syrin, elhamdulillah për të mirat, apo hamdin që ka i thue elhamdulillah se ti e i madhe dhe i gjithdishëm dhe i Rahman, cëllën, këtë tjetërën. Kur Allahu t'ja përmen ti madhrit e ti, është ma e madhe, është ta Allahu ma e dashurë.